Përshëndetje të nderuar teleshikues të UTV News. Situata në rajonin e Ballkanit është tashmë në një krizë institucionale dhe politike. Demokracitë e brishta dhe ndoshta mund të themi dhe demokracitë pak konsoliduara të vendeve të rajonit janë duke krijuar në këtë spirale krizash të vazhdueshme dhe të përsëritura një terren të përshtatshëm për frikën më të madhe që është jo vetëm për vendet e rajonit, por edhe për Bashkimin Evropian destabiliteti në një zonë tejet të nxehtë, sikurse është cilësuar gjithmonë rajoni i Ballkanit. Ne do të flasim sot për zhvillimet më të fundit, duke marrë shkas nga ngjarja më e fundit politike që i takon kësaj jave që po lëm pas, është ajo e zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë, me një mocion mosbesimit votuar me 78 vota në Parlamentin e Kosovës, është rrëzuar qeveria e Isa Mustafës. Në fakt, të gjitha këto zhvillime janë shumë të ngjeshura nëse marrim parasysh edhe situatën që duket më ndezur në Maqedoni, por që është më rëndësishme edhe situatën në vendin tonë, me një garë zgjedhore që pritet të startojë, por në një situatë elektorale të pazakontë ku opozita tashmë ka djegur të gjitha fatet ligjore, duke vendosur që të mos bëhet pjesë e kësaj gare pa pasur garanci për një proces të drejtë zgjedhor. Për të folur për të gjitha këto, unë do të kem në studio këtë pasdite ish ambasadorin tonë në Maqedoni, zotin Arben Cejku. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion UTV News. Kënaqësi që ju kam, zotë Cejku, për të ndarur më gjatë në zhvillimet e rajonit. Si dhe uroj mirëseardhjen dhe Medlir Memës, që më shumë se sa nën petkun e ekspertët të marrëdhënieve ndërkombëtare, në fakt vjen edhe si antar i kryesisë sfida për Shqipërinë. Jeni duke ndezur motorët besoj për zgjedhjet, se ju jeni pjesë e zgjedhjeve të 18 qershorit. Po, kemi ndezur dhe kemi filluar rrugtimin. Do flasim pak edhe për këtë, se në fakt duket sikur ka një pikpyetje midis të qenurit pozita avantazhuese apo dizavantazhuese për parti sikurse është ajo e juaj apo dhe partia më e re ajo e zotit Blushi, për faktin që opozita mungon në këto zgjedhje. Por së pari le të ndjekim insertin, na bën një përmbledhje të pikërisht këtyre situatave dinamike që janë në zhvillim të ditë pas ditëshëm në vendet e rajonit, duke nisur me Kosovën. Ja kur rikthyem sërish në studio dhe do marrim bisedën me ngjarjen më të fundit, zoti Cejku, pyetja e parë që më lind në mendje është pikërisht se për çfarë arsye ajo marrëveshje që bashkoi për të dytën herë në Kosovën e pas luftës LDK-n me PDK-n dhe që u duk se i dha fund edhe me ndërhyrjen e ndërkombëtarëve asaj krizës institucionale të gjatë të parlamentit të Kosovës, nuk pati jetë gjatësinë që pritej. Natyrisht që është, mund të them që për fat keq ishte nga qeverisit më të dobta që ka patur Kosova, dhe është vështirë të kërmosh dhe të gjesh themi një arritje të saj. E filloi mandatin me një eksod masiv të qytetarëve jashtë, duke ikur jashtë Kosovës, me problemet e migracionit, pastaj me problemet të brendshme për mbarvajtjen e punës në parlament, votimin e ligjeve, një mazhorancë pa qartë parlamentare dhe konjunktura të tjera të cilat ishin ndoshta stërkëmbësat që u vun leadershipit LDK-s që fakti kryesoi këtë qeveri, edhe problemet e tjera që erdhën më vonë në vitin e kaluar dhe në fillim vitin e tanishëm, siç ishin edhe provokimet serbe apo çështje të tjera, mungesa e zhvillimit ekonomik, zhvillimi i investimeve, varfëria e cila është theksuar dhe përkeqësuar më tepër, humbja e reputacionit ndërkombëtar, humbja e mundësive për antarësimin e disa organizma siç ishte UNESCO, edhe po ashtu shkelje e marrëveshjes që u nënshkrua me Serbinë në Bruxelles, dhe në krahun tjetër duket që kjo qeveri e Kosovës po përdoret më së tepërmi për t'i dhënë mbështetje politike leadershipit të Serbisë, Vučić, i cili u dizajnua në korridoret europiane si një kryeministër europianist dhe i suksesshëm, që ndërkohë pati dhe një mbështetje duke zgjedhur direkt në raundin e parë si president i vendit. Pra, të gjitha këto së bashku të gjitha këto kriza të brendshme të Kosovës sollën në një kërkesë imediate për një rifreskim, të themi, të qeverisë së Kosovës. Po një rifreskim me figura të vjetra, se në fakt pyetja që vjen fill pas kësaj është çfarë do sillin zgjedhjet pas 30 ditësh.
Zgjedhjet pak a shumë e kanë të përcaktuar tashmë tablon e zhvillimeve. Do të ketë një koalicion të PDK-s dhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe të partisë Nisma, ndoshta duke shtuar edhe një parti të vogël, plus koalicioni i përhershëm që bëhet me partitë serbe, do të jetë edhe ndoshta edhe këtë herë, por në këtë konfigurim të ri të majorancës së re. Ky është një koalicion parazgjedhor. Ky është një koalicion tashmë të themi jo i bërë publik, të themi koalicion publik është AAK Nisma, pra pjesë e koalicionit të dikurshëm, ndërkohë që PDK-ja do të dali më vete në zgjedhje, por do të shihet se cila nga partitë do të jetë fituese, por gjithsesi kam përshtypjen dhe të dhënat e mia janë që Aleanca këtë herë do të jetë në koalicion me PDK-n dhe LDK-ja do të jetë partia që do të dalin në opozitë. Pra praktikisht nuk ka nevojë pse ne të bëjmë zgjedhje, sepse po themi strategjitë politike janë ndërtuar kaq mirë menduara saqë duket sikur nuk të cilën atë ndryshimin e mirëfillt. Paktën do të jenë të njëjtat figura që jemi mësuar të shohim në skenën politike të Kosovës Medlir. Në fakt është reflektuar pak mbi këtë, Ballkani në përgjithësi vuan nga kjo mungesë, nuk e di se shkak të mungesës të personat e interesuar temi për të futur në politikë, por janë të njëjtat fytyra, siç u përmendëm pak më parë, të cilat me vite ose me dekada vazhdojnë të jenë të udhëheqin. Sigurisht në kontekstin kosovar ka diçka që është gjithashtu edhe lidhur me luftën ndaj Serbisë, ku këto janë figura të cilat politike, të cilat kanë ardhur nga ajo periudhë dhe reflektohen. Me përshtimin edhe sigurisht edhe vetëvendosja, sigurisht ka figura të tilla që janë lidhura me këtë. Është interesante që kjo lëvizje vetëvendosja nuk përmendet fare në këto diskutime temi udhëheqëse. Po, sepse në fakt është antisistem, por gjithashtu dhe mos e angazhuar edhe nga pra e përjashtuar temi nga faktori ndërkombëtar. Pra që ndikimi i tyre në politikën shqiptare është përkufizuar. Ndoshta jo sepse themi aktorët tjerë politik në Kosovë në dorën të angazhoheshin atë, po mendoj pak këtu në një farë mënyrë kemi AAK-n që është e gatshme të bashkëpunojë me listën serbe, por jo me vetëvendosjen. Ku nga një anë, ku vjen puna për demarkacionin ose për luftën kundër korrupsionit, ndoshta do të ishte më e arsyeshme të bashkëpunojë me vetëvendosjen. Por këtu është ndikimi të cilat është dhe faktorët ndërkombëtar që duhet marrë parasysh në rajonin ton, në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni dhe në Malzi gjithashtu. Në fakt, nëse flasim për rolin e faktorit ndërkombëtar, si të shikoni atë në Kosovë, duke pasur parasysh që edhe atje kanë qenë shumë të prerë në deklaratat e tyre zoti Cejku, kanë vendosur edhe ato vijon e tyre në raport me qoftë me përcaktimin e demarkacionit e famshëm, pra përcaktimin e kufirit me malin e zi, por edhe me kalimin dhe shndrimin e FSK-s në ushtri. Pyetje shumë interesante, e vendosur në një kontekst rajonal. Në fakt vjet re që ka një tkurrje të fuqisë së faktorit ndërkombëtar në vendet e Ballkanit perëndimor, nëse shohim bilancin e rezultateve të ndikimit të këtij faktori të këto vende. Po marrim Kosovën, prej disa kohësh kishim një retorikë të përsëritur të faktorit ndërkombëtar për votimin e ligjeve për komunat e reja që në Kosovë quhen zajednica, referuar edhe termit serb. Por gjithashtu kemi kishim presion të jashtëzakonshëm ndërkombëtar për të kaluar në parlament kufirin me malin e zi, pra demarkacionin. Dhe klasa politike e Kosovës në një farë mënyre i anashkaloi këto presione dhe kemi sot rrëzimin e qeverisë dhe kemi zgjedhje të parakoshme. Pra edhe ambasada amerikane një ditë para se të bëjë votimi në parlament të Kosovës, ambasadori amerikan aktual ishte bëri takime dhe i dha mbështetje LDK-s, i dha mbështetje qeverisë dhe kërkoi që të mos ndryshonte qeveria, pra të mos prishej koalicioni. Çfarë ndodhi? Konkretisht parlamenti i Kosovës e injoroi, anashkaloi
këtë apel dhe këtë themi, nëse mund ta quajmë, presion të ambasadorit amerikan në Kosovë. Më falë, të qëndrojmë pak këtu, para se nuk do të ndërpresë analizën tuaj, po vetëm që të sqarojmë pak. Kjo të kurrje ndikimit të faktorit ndërkombëtar është për shkak të një lloj, po themi, ndryshimit kulturës, mentalitetit dhe mendësisë, domethënë që kanë vendet të rajonit, klasa politike, qoftë e Kosovës, e Maqedonisë apo e Shqipërisë, apo për faktin se dhe vetë faktori ndërkombëtar ka një tërheqje, një mos përqendrim të vëmendjes sikurse ka qenë më herët. Duhet të jemi sinqert tek, sidomos tek shqiptarët, ambasadorët e huaj janë konceptuar si zyrtarë të përsosur, dhe çfarë do lloj mesazhi dhe qëndrimi që ato kanë mbajtur, shqiptarët dhe sidomos në Kosovë kanë marrë të mirë qenë. Mirë po, me kalimin e kohës, me shtrimin e kontakteve me Shtetet e Bashkuara, marrëdhënie të drejtë për drejta të klasës politike, edhe nëpërmjet kompanive të lobimit, por edhe nëpërmjet kontakteve me kongresmen apo senatorë të ndryshëm, është kuptuar që her pas here dhe ambasadorët amerikanë në disa raste kanë ceduar në qasjen e tyre publike në zbatimin e politikave amerikane, dhe ky është një konsum që ka ardhur, sidomos për sa i përket rastit të Kosovës. Kemi edhe dy ish ambasadorë amerikanë përpara ambasadorët e tanishëm, të cilët kanë patur një konsum të tepruar publik në marrëdhëniet me klasën politike në Kosovë dhe një rrudhje të reputacionit të tyre duke ikur të shoqëruar edhe me akuza për afera korruptive. Këto janë fakte që nuk mund të t'i mohojmë, pra fakte që janë thënë në mediat e Kosovës, nuk i kemi thënë ne, por janë thënë atje. Është çështje tjetër se sa janë hetuar dhe sa janë vërtetuar, por perceptimi i përgjithshëm publik dhe imazhi i përgjithshëm i ambasadorëve ka ndryshuar dhe për këtë arsye. Ka ndryshuar pa folur pastaj për ambasadorë të vendeve të tjera, të cilët nuk kanë ndonjë rol të madh, për sa i përket Kosovës. E njëjta gjë pak a shumë ka ndodhur edhe në Maqedoni. Nuk është e rastishme, pra që në kulmin e krizës politike në Maqedoni, përveç të tjera, kemi një përfshirje jo të drejtë për drejtë, por indirekte në këtë krizë edhe të ambasadorit amerikan që është në Shkup, për të cilin ka ardhur mision i kongresmenëve për të hetuar të themi atë pjesën e abuzimit politik dhe publik të ambasadorit në raport me krizën politike në Maqedoni. Natyrisht, nga përvoja ime nuk besoj që ambasadori amerikan e kalon linjën edhe udhëzimet që merr nga Departamenti i Shtetit, pavarësisht debateve që zhvillohen, por psikologjikisht mund të them se partive politike në këtë pjesë të Evropës në një farë mënyrë themi ju ka dalë frika ose e ndjejnë veten jo më si 10 vite më parë apo 15 vite më parë. E ndjejnë veten si të vaksinuar, gati si të barbar, dhe kanë arritur të kuptojnë atë që ambasadorët shkojnë dhe vinë. Por strategjitë politike dhe zgjidhjet më në fund bëhen nëpërmjet proceseve demokratike, të themi, që i diktojnë leadershipet politike në këto zonë. Unë dua të qëndroj fiks këtu në këtë moment, sepse duke lexuar dhe shtypin gjatë kësaj jave, më ka bërë përshtypje edhe një intervistë për rëndësimi ish kreut të shish, zotit Fatos Klosi, i cili thotë që kjo situatë amullie, pra në këto tre vende kryesore, pra flasim këtu për Prishtinën, zyrtare, për Shkupin dhe për Tiranën, është një situatë që është si një thirrje për ndihmë. Pra, pikërisht kjo shkëputja vëmendjes, po themi, ndoshta e faktorit ndërkombëtar, se kjo rënje influencës në këndvështrimin e zotit Klosi, është pikërisht një lloj thirrje për më shumë vëmendje, për të shtuar atë pranim ndoshta ose influencën e tyre në ato përmasa që mund të ketë qenë dikur. Nuk e di, a shikoni ju në këtë lloj forme? Mendoj që është e pamohueshme së pare që ambasadori cilësoi që një rënje teme të angazhimit. Tani pyetja është pse ose vetë ndikimit të ndërkombëtar. Një pjesë e saj domosdoshmërisht është lidhur me faktin që e kemi përmendur këtu më parë, instrumentalizimin. Kjo është i përhershëm, nuk mendoj që është diçka e re, instrumentalizimin e ndërkombëtarëve. Pra që nga klasa politike vendase, qoftë kjo shqiptare ose në Shqipëri kemi bërë me kohë gjatë, kosovarë në Kosovë, pra politika shqiptare kosovare ka filluar në vitet e fundit ta bëjë këtë, sidomos themi administrata evropiane, duke filluar me Euleksin, pastaj të tjerët që ka evidentuar me kohë gjatë dhe vetë populli kosovar nuk e mbështet atë.
është problematike. Nga ana tjetër mendoj që kemi të bëjmë diçka edhe pak më strukturore, nëse mund ta them, që shkon përtej karakterit të individëve, themi partijak ose kush në krye të qeverisë, themi në Kosovë ose në Shqipëri ose në të tjera. Dhe kjo ka të bëjë me shkëputjen e vëmendjes së pare nga Bashkimi Evropian, për problematikat e veta themi brenda Bashkimit Evropian, kriza ekonomike, le të mos ta ngulëcojmë impaktin që ka pasur mbi Evropën, duke folur gjithashtu edhe për dyndjen themi e imigrantëve nga Afrika dhe nga lindja e mesme në ndërtimin e Evropës. Pastaj kemi të bëjmë edhe me ndikimin e me zgjedhjet. Tashmë Europa është në mes të një seri zgjedhjesh të mëdha me fund ajo që ndodhi në Francë. Të gjitha këto kanë shkëputur vëmendjen e Evropës nga Ballkani. Sigurisht është dhe aspekti i një lodhje ndaj zgjerimit të Bashkimit Evropian, edhe ndodh kjo që kur nuk ke shumë për të dhënë, okay, sigurisht edhe pastaj faktorët e vendit do të kenë më pak dëshirë për të ndihmuar ose për të bindur, nëse më lëvizëm të fjalë. Në aspektin e Shtetit Bashkuar, pastaj kemi një lloj politike, unë do të thoya skizofrene momentarisht, të Shtetit Bashkuara, ku nuk dihet akoma nëse ambasadorët amerikanë veprojnë sipas themi vullnetit amerikan të politikës themi në shtëpinë e bardhë. Janë vënë në diskutim. Po sepse janë vënë në diskutim pjesërisht sepse një prej akteve të para të shtëpisë së bardhë ishte pikërisht pushimi nga puna i shumicës të themi ambasadorëve amerikan të emëruar politikisht. Jo kjo e vërtet themi për ato në Shqipëri ose themi edhe në Kosovë. Por nëse vëmë edhe gjuhën themi e klasës politike në Shqipëri, çfarë ndodhi më njëherë mbas Trumpit? E kemi diskutuar këtë edhe me personat e tjerë këtu. Me njëherë një lloj euforie që ardhja e Trumpit në pushtet do të ndryshonte dinamikat themi e marrëdhënies së politikës shqiptare me ambasadën amerikane. Gjë që në fakt nuk ka ndodhur, por politikanët shqiptarë kanë bërë llogaritje në bazë të këtyre ndryshimeve që në fakt nuk ka ndodhur. Megjithatë, fakti është që nëse mendon që politikat do të ndryshojnë, atëherë bësh dhe pak ndoshta më i sigurt themi në veprimet e tua dhe në atë që shprehet. Unë do të them diçka, ndoshta kështu në parantezë në këtë gjë. Mua më bëhet qefi personalisht. Unë kënaqem për faktin që politikanë shqiptar në Shqipëri ose në Kosovë, qofshin ato, në fakt kanë filluar të kuptojnë që çdo shtet, përfshirë të Shtetet Bashkuara, përfshirë të Shtetet Evropiane, kanë interese të tyre vetjake në lidhje me themi politikat si në shtëpinë e tyre dhe jashtë. Dhe si rrëdhim, çdo shtet i mirëfillt, Shqipëria qoftë kjo ose Kosova tjetër, duhet gjithashtu që të ndjekin politikat e tyre personale, themi kombëtare. Dhe kjo është e rëndësishme, është pjesë ose shenjë pjekurie themi të këtyre vendeve. Por nga ana tjetër, problemi që ne kemi sigurisht si në Shqipëri dhe në Kosovë, është që shpesh politika kombëtare nuk janë kombëtare, por janë politika partijake, janë politika themi të korruptuara dhe korruptuese. Pikërisht këtu doja të qëndroja se do të ishte shenjë pjekurie në qoftë se do të kishin prodhuar rrugë zgjidhje. Megjithatë, ne jemi në një ngërç. Unë mendoj që precedenti vlen dhe mendoj që shembulli dhe rrugtimi që ne kemi filluar vlen, sepse fillojmë në këtë rrugë. Ndonse fillojmë pak me hapa të themi nuk kemi të sigurt në këtë që bëjmë, ose për arsye të kundërta nga ato që duhet të kemi, pra për arsye themi partijake ose politike ose personale, prapë në moment që jemi futur kësaj rruge. Atëherë ne fillojmë të zhvillojmë gjithashtu dhe institucionet e duhura për politikat e qëndrueshme që janë në interesin kombëtar dhe jo gjithmonë të diktuara nga interesi dhe faktorët ndërkombëtar. Jam përgjithësisht dakord, domethënë, por duhet të ndajmë një specifik të demokracive tona, dhe kur them këtë kam parasysh vendet kryesore të Ballkanit Perëndimor, të cilat janë një demokraci hibride dhe një demokraci në ndërtim. Për aq kohë sa ne kemi probleme të eksistencializmit demokratik, por edhe të eksistencializmit të sovranitetit, që është rasti i Kosovës, ndikimi ndërkombëtar dhe varësia specifike themi kryesisht me Shtetet e Bashkuara, por edhe me Bashkimin Evropian, duhet i shoqëroj këto vende të paktën, mendoj unë, edhe për një 20 vite të ardhshme. Sepse mund të duket pak skeptike dhe cinike kjo që them, por në kushtet aktuale nuk shoh që fjala vjen sistemi i drejtësisë në Shqipëri do të arritë ketë themi performancën ose nivelin
ose sjelljen e një sistemi drejtësie që e shohim në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Do duhen shumë vite. Ne kemi 3 vite që debatojmë, vetëm që debatojmë. Imagjino të fillojmë implementimin. Nëse nuk do të ishte, fjala vjen, presioni i faktorit ndërkombëtar, të ishi sigurt që partitë politike në Shqipëri nuk do të kishin arritur kompromis me datën 21, 22 korrik, 23 korrik themi, kur votuan paketën dhe pastaj një pjesë edhe ndryshuan rrugës. E para, e dyta, nuk duhet të harrojmë që Shqipëria duke qenë antar i NATO-s ose duke ndarë një pjesë të suverenitetit të saj me NATO-n apo nesër me Bashkimin Evropian, si çdo marrëdhënie në familje ka të drejtat dhe detyrimet. Kështu që edhe këto klasa politike duhet të kuptojnë kur është edhe një lloj kufiri i përdorimit dhe i keqpërdorimit. Kemi raste që keqpërdoret më shumë ndikimi i faktorit ndërkombëtar nëpërmjet themi show-ut mediatik ku përfshihen fotot, takimet, gjërat, ku të gjitha takimet formale apo informale shiten si një mbështetje individuale. Në fakt, duhet të sqarojmë edhe për teleshikuesit që çdo marrëdhënie e faktorit ndërkombëtar me personat në Shqipëri, në Kosovë, ku do të qoftë, është marrëdhënie në mbështetje institucionale dhe keqkuptimi i këtyre marrëdhënieve ose përthyerja e këtyre marrëdhënieve duke i paraqitur si marrëdhënie ndërpersonale, pra si një pëlqim ndërpersonal, ka sjell edhe keqkuptime të mëdha dhe thyrje në këto marrëdhënie dhe këtu kam parasysh përpjekjet për të personalizuar një marrëdhënie midis kryeministit të Shqipërisë dhe kancelares së Gjermanisë, apo vizitës së John Kerryt në Tiranë, apo dhe zgjedhjes së presidentit Trump, siç e thatë me të drejtë ju, ku ka një eufori apo një konfigurim grupacionesh dhe personash që e paraqesin Trumpin si të zgjedhur edhe nga Shqipëria dhe janë qasje shumë foshnjarake dhe jam i brengosur që pas kaq vitesh demokracitë themi, kemi një mungesë pjekurie në marrëdhënie ndërkombëtare. Dhe kjo vjet re edhe në marrëdhëniet që kanë partitë, të cilat kur vinë në pushtet për fat të keq injorojnë një traditë diplomacie dhe edhe të themi edhe udhëzimet e Ministrisë së Jashtme dhe shkojnë në marrëdhënie ndërkombëtare me të njëjtin standard dhe formë sjellje siç i kishin kur i ishin parti politike dhe du të marrë fund njëre për gjithmonë kjo që edhe ndërkombëtarët të dinë, siç thatë ju, të dinë deri ku mund të adresojnë mesazhet dhe udhëzimet e tyre dhe të mos i vëmë ne ndërkombëtarët një herë në pozicionin e të Zotit të shtëpisë dhe pastaj papritur të mbyllim derën e themi të kalojmë në konspiracion themi siç edhe i kanë akuzuar, i kanë blerë, i kanë shitur, i kanë keqpërdorur e kështu me radhë. Mund të them për ambasadorin amerikan që është në Shqipëri. Vlerësimet në Departamentin e Shtetit për ambasadorin Lu janë më të larta të mundshme dhe njihet si një diplomat karriere shumë i suksesshëm. Pra unë qëndroj larg gjykimeve dhe paragjykimeve për punën që ka bërë ky ambasador pavarësisht opinioneve që mund të kenë të tjerët. Por personalizimi i marrëdhënies duke e parë ambasadorin amerikan dhe duke e shoqëruar në komente edhe pejorative për paraqitjen fizike kështu me radhë. Jo vetëm atë, po. Është për të ardhur keq. Ne kemi të deklaratën e fundit kundra ambasadores Mema Vllautin që edhe ajo ishte diçka që pikërisht pra. Nuk përtypej lehtë. Nëse mund e përfundoj. Pra, dua ta përmbyll me këtë që ne kemi ende një qasje foshnjarake në raportet ndërkombëtare dhe nuk dim ende të vendosim kufit vetë nga ana jonë ne se deri ku duhet të hyjë dhe të depërtoj ndikimi i huaj dhe deri ku ne kemi raste kur ambasadorin e huaj në rastin konkret të Bashkimit Evropian apo të vendeve tjera i përdorim dhe i keqpërdorim dhe pastaj as nuk dim se ku t'i vëmë në vendin që u takon. Pra, edhe ambasadorëve duhet t'ju tregojmë vendin që kanë, t'i respektojmë për atë që përfaqësojnë dhe të mos i bëjmë pjesë të përditshmërisë tonë politike dhe të kalkulimeve tona të brendshme politike, sepse kjo është pastaj një çështje që i krijon këtë situatë që është krijuar praktikisht, është derivat i kësaj që cënon dhe reputacionin e ndërkombëtarëve. Medlir vetëm shumë shkurt të lutem. Jo, se nga që kemi një pre publicitare, kështu do të ambasadori sa më lakonik. Mbuloi shumë
pika që janë të rëndësishme, po thjesht për të teksuar pak të pjesën e fundit tu, personalizimi i ndërkombëtarëve, instrumentalizimi i tyre nuk është akcidental. Pra nuk është thjesht për të ardhur keq, themi, se unë bashkohem me çështjen e brengosjes, por kjo nuk është akcidentale nga ana e politikës shqiptare. Kjo është e qëllimshme. Dhe si e tillë atëherë, dhe lidhen te pastaj me pjesën e parë, 26 vjet mbas ardhes në ekonomën tranzicion, akoma nuk dim të bëjmë diplomaci? Nuk duam. Nëse është e qëllimshme, nuk duam. Kjo pra është çështja. Unë nuk mendoj që është domosdoshmërisht thjesht mungesë aftësie, se kemi njerëz të aftë që dinë të bëjnë këto gjëra. Çështja është tek mungesa e vullnetit. Nëse është e tillë, atëherë ndoshta mënyra më e mirë për të bërë siç thash, është që ndonse fillojmë të rrugtimin në pavarësinë tonë, në ndjekje të interesit tonë kombëtar, e fillojmë për arsye partijake politike, le ta fillojmë të paktën, sepse unë mendoj që dhe vetë diskursi, mënyra si ne shprehemi, mënyra si ne flasim, ndikon më vonë sjelljen tonë. Pra, fillimisht mund të përdoren fjalë sa për të justifikuar, për të mbuluar pak arsyetime të vërteta pse ne përdorim këtë mënyrë, por pak nga pak ato arsyetime kthehen në fakt në politika kombëtare dhe mbulojnë. Ka diçka tjetër që ne edhe këtu mendoj që duhet kemi një ndryshim, shumë shkurt për këtë. Që angazhimi ynë me ndërkombëtarët në këtë rast, sepse po diskutojmë pak më parë që në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, çfarë kanë përbashkët? Janë që të gjithë troje ku janë shqiptarë, gjithë ne marrëzie, njëjtë gjë. Çfarë kanë përbashkët? Ne duhet fillojmë të kuptojmë që ndërkombëtarët kanë interesa kombëtare, ne kemi interesa kombëtare dhe arti diplomacisë është arti dhe arti politikës është i të bërë të mundshme, okay? Ato gjëra që janë të mundshme ndoshta edhe të pamundme në disa raste. Dhe për të rënë dakord ato pike që ne kemi të përbashkëta. Dhe ne kemi plot të përbashkëta në kontekstin e rajonit me ndërkombëtarët. Njëri prej tyre është faktori rus në rajon. Okay? Pse në gjykimin tim, ndoshta ambasadori ka një mendim tjetër në lidhje me këtë, pse Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, pikërisht në lidhje me Malnezi, okay, po këmbgulin kaq shumë në lidhje me demarkacionin, për 8000 hektarë. Dhe për shqiptarët, historia e shqiptarëve, aty është varri i gjyshit tim, ose gjyshit tim nga ana tjetër, ose mund të ketë burime themi ose minerale, ose më shumë sa kam dëgjuar janë burime të ujit, pra akufere që janë në ato vende që janë me vlerë. Por për Shtetet e Bashkuara që e shikojnë në kontekstin e interesit kombëtar të tyre, ata shikojnë dhe duan të stabilizojnë një mal të zi që është themi një grushteti jashtë destabilizimit dhe jashtë themi antarësisë në NATO bashkëpunimit të ardhmen. Shohin gjithashtu një Kosovë që gjithashtu vjen më shumë në ndikimin rus, në ndikimin serb. Dhe njëta gjë mund flasim edhe në lidhje me Maqedoninë. Dhe atëherë nëse shikojmë në këtë kontekst, mos ndikimi ose rënja, ulja e ndikimit të faktorit serb dhe rus në rajon për ne është e dëshirueshme. Ashtu që është edhe për aleatët tanë themi Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Atëherë ne mund të ndërtojmë një politikë të përbashkët mbi këto pika. Dhe atëherë si të rritur dhe për qark tavolinës, duhet të marrim vendime që janë të dhimbshme. Në diplomaci duhet të marrësh vendime që jo gjithmonë shkon sipas nevojave tua. Për ose në shërbim të një qëllimi më të madh, që në këtë rast është stabilizimi dhe sigurimi i pavarësisë së Kosovës. Dakor, pra sigurisht do të japësh diçka që ndoshta është e dhimbshme, por siguron pavarësinë e kombit tuaj. Më shumë të flasim për diskutimi vazhdon më tej sigurisht pas ndërprerjes publicitare, ne kthehemi në studio për të ndalur edhe pak më gjatë në shtëpinë tonë në Shqipëri, e cila po ashtu nuk është në situatën më të mirë politike të mundshme, edhe pse po shkon drejt zgjedhjeve. Ja kur rikthyem sërish në studio dhe ndalemi pak më gjatë, ne e cekëm gjatë bisedës sonë deri më tani situatën në Maqedoni, por për ta konkretizuar në deklaratën më të fundit, presidenti Ivanov ka përsëritur qëndrimin e tij për të mos mandatuar një qeveri në koalicionin midis LSDM-s dhe partive shqiptare për faktin se nëse ato nuk garantojnë që nuk do të cënojnë kushtetutën e Maqedonisë, se në këndvështrimin e presidentit Ivanov, Pakti i Tiranës është një kërcënim për kushtetutën maqedonase. Në këndvështrimin tuaj, si vjen ky pakti? I prishin më shumë punë shqiptarëve apo i rregulloi më shumë punë, duke pasur parasysh edhe gjithë dinamikën e zhvillimeve deri më tani? Në fakt, është për të ardhur keq që paradoksalisht kreu i shtetit që është kujdestar për stabilitetin e vendit, për zbatimin e kushtetutës, në presionin e prejardhjes së tij partijake, po luan një farë mënyre një lojë të rrezikshme për vendin. Presidenti Ivanov deri në momentin kur ishin bisedimet e VMRO-s me BDI-n dhe ishin afër një koalicioni të ri,
nuk pa asnjë lloj rreziku tek marrëveshja e partive politike që u nënshkrua mes tyre partive shqiptare që u nënshkrua, themi nën kujdesin e një dashamirësie të Tiranës, apo si mund ta quajmë, pavarësisht abuzimit mediatik që u bë. Deri atëherë presidenti Ivanov nuk pa ndonjë rrezik kërcënues për kushtetutën. Kur dështuan bisedimet me partinë nga e cila ai vjen, atëherë ai pa rrezikun e madh të kësaj marrëveshje, që u quajt edhe platformë. Në fakt aty nuk ka kurfar platforme, është një rikapitulim i disa kapitujve dhe kërkesave që burojnë nga marrëveshja e Ohrit, e cila në një farë mënyrë është inkorporuar në Kushtetutën e Maqedonisë. Atëherë pse shqetëson kaq shumë? Dhe në këndvështrimin tim, e gjithë betejë është partijake, është politike dhe nuk është kushtetuese. Sepse të marrim një element më të thjeshtë. Nëse Parlamenti i Maqedonisë, qeveria e re, në mazhoranca e re, do të kishte miratuar një program qeverisës, i cili i parë nga ekspertët dilte në kundërshtim me kushtetutën, atëherë të gjithë do të gjykonim që kjo pjesë e këtij programi qeverisës që do ekzekutohet është në kundërshtim me kushtetutën, apo cënon stabilitetin juridik të Maqedonisë. Por për aq kohë sa ende nuk kemi një program të miratuar nga një mazhorancë e caktuar në Parlamentin e Maqedonisë, e gjitha është një betejë politike. Para. E dyta, presidenti Ivanov, kur i është dashur, ka ndërmarrë iniciativa që desh i vunë flakën Maqedonisë, siç ishte ajo për amnistin ndaj politikanëve. Ju mbani mend shumë mirë. Kur ishte fjala për të ndihmuar stabilitetin e vendit, për t'i dhënë mandatin një mazhorancë të re, e cila do të qoftë ajo që është krijuar në këtë parlament, ai i referohet kushtetutës, nuk e shef hapësirën për t'i dhënë një zgjidhje vendit. Skenat e dhunës të turpshme në Parlamentin e Maqedonisë ishin më të rënda në atë çfarë presidenti Ivanov dëshmoi, i cili doli diku rreth orës 11 të natës dhe nuk i dënoi në masën e duhur dhunën që u ushtrua aty, dhe ai e dinte shumë mirë që mes asaj dhune ishte rrezikuar dhe jeta një deputeti shqiptar. Dhe ai duhet të mbajë një qëndrim akoma më të ashpër, duke dënuar këtë dhunë, duke kërkuar hetimin e shkaktarëve dhe duke shprehur solidaritet dhe mbështetje për deputetin e dhunuar, ka fjalën për Zjadin Selin, por edhe për deputet të tjerë. Një president i cili është përgjegjës për unitetin e shtetasve të vet, mbajti një anë të dukshme. Përpjekjet e tij të fundit për të mbajtur anën e mazhorancës së dikurshme në fakt janë dëshpëruese dhe janë përpjekje që do ta vënë një pozitë shumë çesharake këtë president, sepse nëse ai do të vazhdojë të refuzojë dhënien e mandatit, është parlamenti i ri tani, mazhoranca e re që do t'i japi mandatin Zajevit për të ushtruar qeverisin. Dhe nuk e përjashtoj skenarin që Ivanov të kapet pas kushtetutës, sepse edhe kushtetutën edhe ligjet e dim shumë mirë, edhe nga historia e jurisprudencës, se mund të kenë interpretime, dhe jo më kot ne kemi disa dërgesa pranë Komisionit të Venecës për interpretime, apo jo, për opinion. Edhe presidenti Ivanov mund ta shikojë ligjin në dy këndvështrime të ndryshme. Në rastin konkret e shikon në interes një partie të caktuar. Dhe kjo është e dhimbshme, është e dëmshme. Dhe ai po ndihmon të gjithë atë makineri të vjetër që përpiqet ta paraqesë krizën politike si një krizë etnike, pra po përpiqen ta shtyjnë drejt një përplasje etnike, gjë e cila po shmanget nga urtësia e faktorit politik shqiptar në Maqedoni. Dhe për ta përmbyllur mund të them se Maqedonia gjithsesi, edhe nëse do të krijojë një mazhorancë të re qeverisëse, nëse do të jetë zoti Zajev, përsëri në këndvështrimin tim, në parashikimet e mia, do jetë një vend i cili do vazhdojë të vuajë kriza dhe do ketë përsëri kriza. Sepse i tillë është konfigurimi politik dhe vazhdimi i punës së gjykatës speciale, ku një nga të akuzuarit është kryeministri Gruevski dhe shumë bashkëpunëtorë të tij, do ta mbajë të ndezur konfliktualitetin politik, shtuar këtu edhe faktin që
ende nuk kemi të zhvilluara zgjedhjet lokale, të cilat përsëri do të shërbejnë si një argument për të mbajtur gjallë këtë krizë që është. Medlir, shkurtimisht, nëse ke diçka për të shtuar për këtë argument, sepse unë do doja që të kalonim tek një temë tjetër, dhe ajo që gjuha shkon ku zemzëm, sa që është praktikisht në këtë Tiranën tonë, në Shqipërinë tonë. Okej. Jo, dy gjëra ndoshta për ndërtuar mbi komentet që ambasadori bëri. E para është ndoshta pa dashur të egzagjeroj, por fatkeqësisht paralelet historike janë të dukshme midis temi retorikës ose nevojës që Slobodan Milošević gjeti në Serbi mbas diskreditimit të ideologjisë temi komuniste, socialiste, partisë pra e ktheu nevojën për mbijetesë politike e kaloi në një ideologji nacionaliste si një luftë etnike. Pra, i diskredituar në aspektin politik tash mundohet të marrë vota në mënyra të ndryshme. Dhe kemi një lloj paraleli këtu, pse nuk duhet të egzagjeroj shumë paralelizmin, por kemi një paralel, ka një jehon ky shembull këtu ku një debat që është debat politik, në fakt, duhet të qëndrosh një debat politik, është këtyre një debat etnik ose xhingoist në këtë rast. Dhe me shumë zgjuarësi, siç u tha, duhet që partitë shqiptare të ruajnë këtë aspektin politik të debatit pa kaluar në elementin nacionalist. Aspekti i dytë pasaj që është dhe që ka të bëjë me vështirësinë e zgjidhjes së problemit, pse është kaq problematik zgjidhja e situatës në Maqedoni, ka të bëjë thjesht me ndërtimin e shtetit Maqedonas, themi sidomos mbas 91-shit, mbas pavarësisë. Është një shtet i cili është ndërtuar, në fakt edhe një ish ambasador tjetër, zoti Muradi ka folur pak në lidhje me këtë intervistë kohët e fundit, është ndërtuar me themelet të shtrembruar, dhe me diktimin e vullnetit të një popullsie nga një popullsi tjetër. Në këtë rast themi të majorancës maqedonëse mbi atë shqiptare, duke mohuar të drejtë, duke i përdorur ata thjesht si një pjesë, një minoritet, dhe jo si një pjesë bashkëthemelues të shtetit Maqedonas. Derisa kjo formulë të riformulohet, të rikrijohet dhe të përdoret dhe të interpretohet, do të kemi këto vështirësi themi në shtetin Maqedonas. Nëse rikthehemi në zgjedhjet shqiptare të 18 qershorit, juve jeni ndër partitë që do merrni pjesë, ndër 15 partitë që keni regjistruar dhe keni dorëzuar dhe listat e deputetëve. Nuk e di, pyetja e parë është se nga ajo çfarë ka qenë edhe retorika politike e këtyre ditëve, ka qenë një lloj tentative për të quajtur opozit pikërisht partisë si e juaja, si sfida për Shqipërinë, apo si libra e zotit Blushi. A e dëmton apo e avantazhon realisht mos pjesëmarrja e opozitës? Flas vetëm ekskluzivisht në këndvështrimin tuaj partijak, nuk po flas tani në politikat kombëtare makro dhe në ato çfarë janë standardet e një procesi zgjedhor. Ne llogaritjet tona i bëm për një zgjedhje, për zgjedhje përgjithshme, të cilat do të kishin brenda tyre PD-n, PS-n, LSI-n. Pra angazhimi ynë politik nuk ishte i varur në bazë të llogaritjeve të partijake se kush vjen, kush nuk vjen. Ne vazhdojmë me gjithë këto zhurmë, me gjithë këto dyshime, do mbahen, ne kemi filluar fushatën tonë elektorale. Unë jam kandidat në qarkun e Tiranës dhe do vazhdojmë të angazhimin tonë me qytetarët. Argumenti ynë nuk është me partitë, me Librën ose me PD-n, PS-n, LSI-n, kushdo që tjetë. Argumenti ynë është, ose më saktë, ajo që ne duam të evidentojmë është me qytetarë shqiptarë. Janë ata të cilët na japin ne fuqinë dhe të drejtën për të qenë pozitë ose opozitë. Mendoj që në bazë të gjithçka që ne kemi brenda sfidës, kapaciteti udhëheqjes politik, programatik ekziston për të ofruar një alternativë të mirëfillt qeverisëse ose opozitare, çfarë lloj që të popullit shqiptar të vendos. Por tematika kryesore në këto zgjedhje nuk është hyn apo s'hyn PD-ja. Në fakt, dikush e tha pak me gjysmë shakaje dhe unë ndoshta mund t'i bëj një ehon atij komente. Unë ftoj që dhe PS-ja dhe LSI-ja të tërhiqen nga zgjedhjet, jo sepse do të ishte më lehtë për ne për të fituar, por sepse unë mendoj që ne kemi nevojë për këtë klasë politike që ka dominuar për 26 vite tranzicionit si në Shqipëri si në të tjera, të vazhdojë të dominojë. Të tërhiqen, le të kemi politikanë të ri, le të kemi ide të reja, të freskëta, programe të reja të freskëta, le të diskutojmë, le të ndërtojmë shtetin shqiptar siç duhet. Ajo që të gjitha këto vendet kanë të përbashkëta, përveç çështjes që ka shqiptar, dhe di që disa kanë bërë argumente që ku ka shqiptar pas dhe probleme, unë nuk mendoj që është çështja e shqiptarisë, jam bindur që nuk është çështja e shqiptarisë. Unë mendoj që është çështja e korrupsionit,
çështja e korrupsionit, e mungesës së zhvillimit ekonomik, e mungesës së zhvillimit të politikave qëndrueshme, dhe përgjegjësinë përfundimisht për këtë e kanë qeveritë dhe partitë të cilat e kanë ndërtuar të qeveri ose këtë sistem në këto 6 vite. Jam kurioze të di në një kohë në të cilën flitet kaq shumë për vjedhjen e votës dhe për mos garantimin e saj. Çfarë garancish ka një parti e re që nuk ka as vëzhguesit e saj në komisionet përkatëse, në KQV dhe në komisionet e qendrave të numërimit? Ne kemi këmbgulur, edhe në fakt kemi diskutuar që të paktën për numërimin e votave të ishte numërim elektronik. Është e qartë që kjo nuk do të ndodhë, dhe sërish ne do të angazhohemi me qytetarën shqiptar. Vota e hedhur në një zgjedhje parlamentare nuk është një votë e humbur, përfundimisht është një votë e cila reflekton vullnetin dhe intereset personale të individit, ndërgjegjen e individit. Është një votë e cila dhe mblidhet gjithashtu dhe mund të përfaqësohet në mes zgjedhjeve të parlamentarëve ose të një deputetin e parlamentit shqiptar. Garanci këtu ne shpresojmë, meqense shkojmë një rreth të plotë tek Komiteti Ndërkombëtar, ne shpresojmë në ndikimin e Komunitetit Ndërkombëtar. Sigurisht ne do të kemi vëzhguesit tonë gjatë mbrëmjes temi për mbledhjen e votave, do t'i kemi ata vullnetarë, do t'i kemi në Tiranë, në Durrës, në Vlorë, kudo në çdo qarq të Shqipërisë, ku do të bëhet dhe mbledhja e votimeve. Jemi në procesin në fakt tani të angazhimit të vullnetarëve për këtë arsye, dhe jemi të bindur që përfundimisht vota e popullit shqiptar do të numërohet. Sigurisht ka vjedhje, sigurisht ka manipulime, e pranojmë dhe këtë aspekt të kësaj, por mendojmë që zgjedhja e këtij problemi nuk është duke abstenuar nga themi votimi ose për të mohuar të drejtën popullit shqiptar për të votuar, por të pranojmë vullnetin e këtij populli. Mirë, në fakt me zotin Cejku, neve në këtë studio kemi bërë një parashikim për fitoren e Donald Trumpit. Unë nuk do doja të bëja pyetjen se kush do fitojë në këtë zgjedhje, se duket sikur është një pyetje retorike, më duket, apo jo zoti Cejku? Jo, para se të vim tek ajo, dashja edhe unë do të shtoja disa elementë për sa i përket krizës në Shqipëri. Megjithëse nuk jam një ekspert dhe njoh si mirë siç është Medliri, por aq më tepër që është i përfshirë, por mendoj se kjo krizë politike në një mënyrë ose tjetër i ka përfshirë të gjithë faktorët politik dhe institucional, dhe çdo përpjekje për ta menjanuar ose për ta zbehur vetëm vonon zgjidhjen e saj. Mendoj se të gjithë faktorët politik, përfaqësuesit politik, themi, duhet të gjejnë ende energji dhe mundësi për të dalë nga kjo krizë. Sepse zgjedhjet nuk mund të shndërrohen thjesht në votime. Zgjedhjet do të ofrojnë edhe zgjidhje. Dhe qytetarët nuk mund të kenë zgjidhje kur nuk i kanë të gjithë palët përballë për të zgjedhur. Për të parë çdo palë për të paraqitur platformën e vet dhe alternativen e vet. Kjo që ka ndodhur tani në kohët e fundit në Shqipëri, këtë krizë që themi është vënë më në pa nga 18 shkurti dhe këtej, unë e kam ndarë në një 4 pjesë. Po vetëm do të më përmendi shumë shkurt se kemi kohë fare. Tepër shkurt, më shkurt se sa që mendoni. Për 40 ditë ishte faza e injorimit. Pra, 40 ditë çadra ishte një çadër e vendosur aty dhe në fakt perceptimi ishte i përgjithshëm ishte injoruar. Domethënë, qenë si kalet rrin aty punë madhe. Faza e dytë? Faza e dytë për 30 ditë ishte demaskimi në një farë mënyrë. Ishte propaganda që kjo çadër është ngritur për të bllokuar vettingun dhe filloi fushata të themi kundër çadrës. 10 ditë ishte negocimi, dialogu. Palët deshën u ulën në dialog me ndërhyrje ndërkombëtare, pastaj erdhi McAllister dhe kemi përsëri ndërkombëtarë që vinë. Para 2 ditësh ishte poshtë një deputet shumë i rëndësishëm i Bundestagut gjerman, zoti Lemen, i cili e bëri të qartë që palët duhet të gjejnë një zgjidhje dhe opozita duhet të ofrojë disa alternativa mbi të cilat mund të dialogohet dhe të ketë një konsensus. Këto janë edhe unë kam vënë këtu edhe domethënë edhe zgjidhja. Po se vjen në mënyrë kështu logjikshme dhe të natyrshme. Sepse në konceptin tim ku edhe në momente të vështira, siç ishte 97-a, kemi patur një marrëveshje mes partive politike, por edhe në korrik të vitit të kaluar, kishim gjithashtu gati duke një humbje shansi që do të kishte një konsensus gjithë partiak për të votuar paketën e reformave në drejtësi, u gjet një zgjidhje, një kompromis. Unë jam i bindur që palët politike
Gjithsesi do t'i bëjnë zgjedhjet duke marrë pjesë të gjithë partitë. Një exit i vogël, juridike politike është kërkesa që ka dërguar opozita në gjykatën e për kolegjin zgjedhor, për datën e regjistrimit. Për datën e regjistrimit dhe një interpretim i ri i saj ndoshta do të krijojë një hapësirë që të ketë mundësi të përfshijë dhe opozita dhe majoranca të bëjë një hap mbrapa dhe opozita të bëjë një hap përpara, sepse për asnjërin nga palët nuk është një fitore, as për opozitën që të mos marrë pjesë në zgjedhje, por edhe për majorancën nuk është një fitore pa një opozitë. Unë më kuptoj angazhimin e partive të reja dhe natyrisht partitë e reja e përforcojnë demokracinë, por gjithsesi duhet që majoranca dhe opozita duhet të jenë së bashku në zgjedhje dhe të jenë një ballafaqim me qytetarët. Pyetja që ne do bëjmë, më fal, Levisa, kjo është e rëndësishme, por vetëm një sekond, është që vendimi duhet marrë në baza ligjore dhe në baza politike, pra vendimi i kolegjit zgjedhor. Edhe ajo që dëgjuam është një argument politik, jo një argument juridik. Nëse ne fillojmë tani të shkencë, se këto diskutime kemi pasur me ndërkombëtarët, pra se çfarë roli do të kenë ndërkombëtarët tu, a mund të shtyjmë datë dhe votime, çdo gjë që duhet të bëhet. Si thash, ne jemi gati të kandidojmë kundër çdo, jo, është rëndësishme kjo. Çfarëdo që do të bëhet, duhet të bëhet në baza ligjore. Pra nëse ne shkelim kushtetutën për të akomoduar nevojat politike, domosdoshmëri politike, kjo është problematike për ndërtimin e shtetit shqiptar. Natyrisht, po përdesë është kërkuar një interpretimi është kërkuar kushtetuese dhe ligjor, në fakt. Dhe unë prandaj thash që ndoshta do shfrytëzohet një hapësirë ligjore për të një zgjidhje politike. Mbetet për të parë. Mbetet për të parë nga zhvillimet që do të ketë java e ardhshme, sepse ne jemi në fund të kësaj jave dhe ritakohemi sërish të premten e ardhshme në orën 16. Unë falenderoj shumë Arben Cejkun dhe Medlir Memën që ishin me mua këtë pasdite në UTV News. Deri atëherë, bashkë më takofshim.